Policia e qytetës Harper Woods ka përtetitur se pronari shqiptar i restorantit Royal Grill në rrugën Kelly u qellua me armë dhe u vran rrugëzim pas restorantit të tij. Policia ende nuk ka zbuluar dot vrasjen dhe po kërkon automjetin që autori volli pasi kreu vrasjen. Një kamera e sigurisë së lokalit ka xhiruar në errësirë vrasjen që afrohet viktimës dhe e qellon atë. Më pas ikën me makinën e tij. Viktima sipas mediave lokale është shqiptari Altin Avdyli nga Roseville, Michigan. Zoti Avdyli ishte një antar i mirënjohur i komunitetit Harper Woods dhe bujaria e zemërgjërsia e tij do të na mungojë shumë, tha Jim Burke. Drejtori i sigurisë publike në Harper Woods, Altin Avdyli sapo kishte mbyllur restorantin e tij për atë natë kur e qelluan në kokë rreth orës 10. Një fqinje kanë gjetur të vdekur dhe ka lajmëruar policinë. Një tjetër që punonte në këtë restorant dhe që nuk deshi të identifikohej i tha kanalit Fox 2 se Altini kishte ardhur nga Shqipëria në kërkim të ëndrrës amerikane. Policia në një njoftim u lutet qytetarëve të lajmërojnë nëse shohin automjetin e vjedhur. Automjeti i vjedhur i viktimës është ngjyrë gri tip Chevy Camaro i 2010-s me shirita të zinj. Policia paralajmëron se qytetarët nuk duhet të ndërmarrin veprime personale nëse dallojnë automjetin. Mjafton të njoftojnë policinë. Autori i vrasjes dhe i vjedhjes mund të jetë armatosur dhe i rrezikshëm, thot policia.